që të vras harrimin me një fjalë. Mos më pyet ku isha 100 vjet. Jeta na qenë ka matematikë e thjeshtë. Asnjë e panjohur, asnjë e njohur krejt, asnjë plus, asnjë minus, baras me zero. Desha të të shoh dhe të kujtojmë tërë të pavdekurën. Të shtrydhim fjalëve heshtjen e të therrasëm me emra të thjesht me qëtë vjetër. Krejt, qka nuk plak, koha mbetet e vej. Ujen që nuk e pim, nuk e pranoj burimi. Ma jep dorën, dhe mos më pyet ku isha 100 vjet. Se jeta në qenë ka matematike thjesht. Në të çdo që është e kuptueshme, si e vërteta, ose